Allahs të ndershëm. Cila është rruga e shpëtimit? Rruga e shpëtimit është Allahs të ndershëm, është rruga imanit, rruga e besimit në Allahun subhanahu wa taala, rruga e pejgamberëve të Allahut, gjithë pejgamberët që i ka thënë Allahu subhanahu wa taala. Ne i shikojmë çka na thon pejgamberët e Allahut, jo çka na thon ligjëruesit, jo çka na thon njerëzit që dalin nëpër mediume. Vëllezër të ndershëm, Allahu subhanahu wa taala, sicilët prej nesh kur do dalin para Allahut, do të na vese çka ju përgjigjet pejgamberëve të Allahut. S'ka më i thon hoxhallarëve. Ska mi ju thonë ligjëruesve, ska mi ju thonë kush vesh gjybe dhe shalë, ska mi thonë kush është zëvëns, jo, qka ju keni përgjeq për nga mbërve të Allahut. Nëse shifni se fjalët e tyre kundërshton me fjalët e për nga mbërve të Allahut, rrugën e keni të gabuar. Shpëtimi është rruga e fuqishme, rruga Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاتِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. O poplu im, qka është puna me ju? Unë për ju thrast në shpëtim, për ju thrast që ta shpëtojni vetën e juve, ju për më thritni për në zjarmë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, Allah së të ndërshëm, Ja ejuha lëdhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin elim. O ju besimtar, o ju të cilët i besuat Allahu subhanahu wa ta'ala, a dojni që unët ju tregoj juve për një tregti, për një biznis, e cila ju shpëton juve prej zjarmit të dhimshëm? Cili është? Tu'minun billahi wa rasulih wa tujahidun fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Çka? Tha tu'minun billah, ti besoni Allahut, ti nështroni urdhave të Allahut, të ndaloni prej ndalesave që ju ka ndalu Allahu, ti nështroni pejgamberit të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe të bëni jihad në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala me pasur e juve dhe me vetën e juve. Dhalikum khairun lakum, kjo është më mirë për ju, in kuntum ta'lamun, nëse jeni ju që e dini. Kështu na tregon Allah subhanahu wa taala. Allahu na tregon në këtë diajete rrugën e shpëtimit. Allah është ndershëm, pa ju nënshtrua Allahut, pa ju nënshtrua urdhave të pejgamberit alayhi salatu wasalam, pa ju farzët Allahut në vend, vllazër të ndershëm, nuk mund të shpëtosh, se kjo këtu është shpëtimi. Shpëtimi Allahut të ndershëm, jemi duke fol për shpëtimin në dynjë, mos flasna për në ahiret. Shpëtimi është Allahut të ndershëm në dynjë, të udhëzohesh në rrugën e drejtë, në Kur'an dhe Sunet, të dalësh prej errësinave në dritë.